E mora. Ika flemë. Unë me zemër ti me bombë. Jo, jo, me zemër ata të gjithëve. Jo, shaka bëjmë Valentin, shaka. Au. Di. Dul majmun. Ika të flemë. Ai. Akoma? He! Aaaa... Shma kanë këna shpitin. E po është shpejt akoma, do jetë 7-8 ora. Jo, s'ma mërmen, jo. Jo. Pa, ka marrë në këtë tokë bekuar, më su fshi o i uruar. Nuk të marrë, të le prapë. Se jena vlezër me gjakë. Pa, në kuptohet. Hajgarën ka me fshe. Hajgarën ka me fshe. Dhe more vesh që të thash. Tha se ka shuk, thash. Unë e buna dyqa buna. Nuk të marë të le prapë se jena vlezër me gjakë. Në dëgjohet. Unë e buna kështu. Do iki në Italië shkreta atje të punoj si qenë. Qa të gjoj? Qa të gjoj? Qa të gjoj? Qa të gjoj? E funë, e funë! E funë! Për tha ki alasin shimë, për e bona qëto. Qa të gjoj? Qa të gjoj? Qa të gjoj? Jena vlezër me gjak, ma e këto qa jene. Po së të nuk ka këmë fik dritët. Aj, cva, shko, shumë. E, unë i thësh, a do në shumë i dritët, a do në qoni qik muzik. Hajtë bemi qik muzik vetëm, a u knashet? A u knashet? Shqipshin? E në të dash në të martu ju në sezë. Ska gjë përmë, se rgullojnë ato. Kjo të besaj se dhe zgjetët në nëse, edhe ta veshë përmë. Ani në dytin që u konë. Qa konë? E furt, ha? Sezësh. O Bardh, Bardh, a shikon, o Bardh. Zika, e shujtë më vërtet, mës më gjinje. Se kanë shujtë? Se zishtë gjarë, i zbonjo. Pse mërë vla i vogël, do të mësë farë. Shka firë mëra pëllot. Se po këtë të se... Kanë arë shumë, Rinesa, do me thirë shumë dy tri shoqe. Unë i thirë i di shokë, ne, Andrej i thirë i di shoqe. Se gjinjen. Se gjinjen. Pse gënjen? Që konë emision që ka dalë, emision ma herët që konë shambullë. Ky vlaj vogën, gënjen, jam fik dritët. Edhe kjo tjetëri? A, po, ma se ka zë në gjithë të. A, që nga ka kënashë? Së zë. Po, janë skejnë di musafer, rënisën këtu këta. Ta bëm nesërë? Po, po, sa fanësa, s'kanë që me të parë. Du me të paj që i ka legrinë. Ja, ku ta veshë, fustanin e nësë rinë, së të mamë përdove. Jo, ta bëj njërë këshu para prake, pas ta e veshë.